Mund të jetë e njëanshme themi 1 2 3, por të gjithë njëkohësisht që mendojnë ligjërisht njësoj. Pjesën penale po merrni këtë pjesë më. Pjesën penale, më duhet interpretimi që ne po themi. Nuk ka lidhje me pjesën penale. Ne nuk kemi bërë asgjë për të reforma ndrejtësi. Probleme përkundrazi me Greqinë thashmë, le ta mbarojmë. Me Greqinë ne shohim si partner strategjik. Të njëjtin qasje kemi mbajtur, vazhdojmë ta mbajmë. Dhe rasti konkret, unë mendoj që është interpretimi sipas çanit i dur i Greqisë, që për shkak të politikës së brendshme, problematikave të brendshme lokale, ta shndrojmë pastaj çështjet e integritetit evropian. Mirë, shkurt besi një gjë kam para se t'ia fjalën çanit. Identitetin ton nuk kemi të celuar Greqinë. Një sekondë, çani kishte diçka për të shtuar para se të kishte diçka, me që bëre pyetjen çfarë, unë të thashë mbi Greqinë sot. Po. Në shifra nuk jam i saktë, se unë nga shifrat janë ku të reqa meti. Do të parë 20 miliard ishte... Po të parë, e, edhe s'ku të kemë gabuar, ta korrigjoj që tani mund t'je dhe është mbi 10 miliard, kjo është e sigur. Ok, dakor. Ne, si pas informacione që në vinë tani nga Bruxelli, kemi umbur një minimumi 1.6 miliard. 1.6 miliard euro. Nga moshapja e kapitit. Ja du të verifikosh. Nuk është që kemë Bruxelli që pasë 1.6 miliard euro kemi umbur nga moshapja e kapitit. Nga moshapja e kapitit. Ne do vitojmë 10 gram miliard euro. Po që është mohapja e këto 1.6? Po se si thonë shumë, po nuk është i sekret. Po nuk është sekret. Po këta në logaritë. Po qëfar kemi umbur pra, se unë e bëra pyetje, qëfar ka umbur Shqipëria nga... Bashkimi Evropian. Se vetja Leçanit po Bashkimi Evropian, gjë Bashkimi Evropian. Ora njerëzit që janë të interesuar, besin ose mua nuk ka nevojë ta dëgjojnë. Bashkimi Evropian. Të futen dhe të kontrollojnë nëse janë transparente këto. Çfarë mund të shihni? Sa po i pam sot që dhan 60 milionë euro për Ekurudën Rogozhin ku ishte duar. Ata pretë të vjetra mos shiti kam po them çfarë çelë për grant. Çfarë mund të sa u mor? Pra, nga u diskutimi nga Bashkimi Evropian. Po pyetja ose më diskutimi është integrimi Bashkimit Evropian. 1.6 do ta mbash mend. Është apo do ta verifikojmë, dakor.